Në Agjencinë Shtetërore të Kadastrës në ndrejtimin e dallëndyshe Bicit vjen të zbatohet ligji i xhunglës. Pasdhjetra denoncimeve të mbëritura për zvarritje dhe marrjen e zgjidhjeve kurkemik, televizioni Ora News ka bërë një investigim të zgjatur në kohë në ASHK. Te dera e këtij institucioni është afishuar njoftimi i drejtueses dallëndyshe Bici që mban datën 19/4/2023. Te njoftimi bëhet me dije se aplikimet bëhen vetëm në platformën e Albania, duke shmangur në këtë mënyrë kontaktin me punonjësit. Për më tepër, asnjë person fizik apo juridik nuk mund të lejohet brenda ambienteve të institucionit. Ky njoftim ka vetëm vlerë teorike, sepse praktikisht në ambientet e kadastrës hyn e dalin qytetar pa pushim. Roja i lejon qytetarët të futen brenda vetëm pasi drejtorët ose specialistët japin urdhër për t'i takuar në zyrë. Qytetarët shprehen se për një legalizim tarifa është 4 milion. Qytetarët që shkojnë e vinë me dokumenta në duar shprehen se nuk ka sistem online që e shkul korrupsionin dhe ata ndihen të dorëzuar para këtij fakti. Realiteti imagjinar i dallëndyshe Bicit për ASHK është ky, ku për të shmangur korrupsionin, korridoret e institucionit janë pa qytetar sepse shërbimet ofrohen online. Por e vërteta e hidhur është se qytetarët mund të mbarojnë punë vetëm pasi të shkundin xhepat dhe paguajnë gjobat që i vënë drejtorët ose specialistët.